Shuhet ylli I njohur I Hollivudit. Shuhet aktoria e njohur Olivia de Havilland. Olivia de Havilland, një nga yjet e fundit nga epoka e artë e Hollivudit, ka vdekur në moshën 104 vjeçe. Karriera e saj zgjati më shumë se mund të themi më shumë se 50 vite, me pothuajse 50 filma artistik. Olivia de Havilland lindi në Tokyo në 1916 dhe më pas u transferua në Kaliforni me familjen e saj.